Kur u futa ti, isha shumë e lumtur, se më pëlqeve jashtë masë. Po, edhe kisha shumë shpresa që më kesh gënjur jashtë masë. Nuk e sa herë që drejtohesh ke ulti gjëra negative me thënë. Po normal se. Kjo më bën të largohem. Po normal futesh godit fuqishëm edhe pastaj la aty. Zgjedh tjetër. Fuqishëm vetëm ty të kam godit deri tani. Qose Lara të kthehet me pozitivitet ty, çfarë do ndodhë? Nuk e di çfarë do mendoje. Ja. Se do m'jap ndonjë ndjesi tjetër? Po. Mund të ndryshoj. Qose jo. Ndryshoj? Ajo që vret më shumë njeriu në këto raste është indiferenca. Tani sa u zgjova. Na vash mos shkrihet. Kujdes me fjalën se të ka hyp shumë veta në qef ty, uli paga do kuplat e tua. Se je shumë lart e kam thënë, kujdo të se rrotullohet bota rreth teje. Faleminderit që ma konfirmon gjatë gjithë kohës. Ke shumë gabim. Fal të drejtën të flasësh në emrin tim sa jam as ty pas njeriu. Ka. Ne do të dëgjojmë vetëm ata në takim se do të dëgjojmë ti boja ja. Kush po më drejtohet? Kush po më drejtohet? Po ja thej 20 herë, tani do vazhdosh akoma. Tani nuk mund ta lënë atë të flasë si të dëgjoj shefja saj në emrin tim. Do dëgjoj vetëm veten tënde se njerëzit ty vetëm veten e vet ja, duan. Më gri prap në piedestal. Mos jep më përgjigje. Ajo dhuratë ishte ofendim për mua. Pse ishte ofendim? Se unë s'jam ashtu. Mendoja më përpara që Lorita më vlerëson, kurse tani ishte sa, mendon që s'të vlerësoj më. Ajo shenjë është spat pa bishë të thotë që ti nuk bën dot asnjë gjë. Derisa isha mbas te, nuk isha asnjë gjë kundra meje. Nuk po më kupton. Nuk e kam te kjo pjesë, e kam te pjesa që si logjikon ti? Mësolli këtë të më thonë që ti je ftoft ndaj mend nuk do të dalësh takime me mua. Nuk jam ulur këtë karriket më gjikosh ti. Si? Kur dola u me lojën të rritë ty interesi për lojën. Nga të erdi kjo interes ka që i mafti për lojën më mëndi që jura unë. Kur e emisionit ti? Një përgjara. Jemi në javën që do duam t'ja japi vëmëndin libri, sidomos edhe pas panajirë sukseshëm edhe pas suksesit që vetarjani ka patrë me Winston Churchill, sepse unë pata mundësin që ta mirja bashkë me autografin tim në panajirë. Êshtë e vërtet, falenderoj ori, është botimi po. Kemi menduar që në fakt t'japim dhe ne një mesazh në përputhje në lidhje pikërisht me librin, duke qenë se shumica e atyre që ndjekin këtë emision janë të rinj, por jo vetëm, edhe prindrit mund ta kenë si një këmban në këtë moment, duke qenë se të gjithë u tronditën disi kur pam një sondazh realisht të zymt për marrëdhënien që shqiptarët kanë me librin. Në këtë sondazh, 78.8% e të pyeturve nuk kanë prekur asnjë libër, nuk kanë blerë asnjë libër dhe pretendojnë që nuk kanë lexuar asnjë libër sidomos tani post pandemisë në këtë vit të fundit. Pa diskutim që edhe pse jeta është bërë shumë e shpejtë, është bërë interaktive për shkak edhe të rrjeteve sociale dhe të rëndësisë së tyre në jetën tonë, në fakt mënyra unikale me cilin libri e pasuron jetën tonë dhe e ushqen shpirtin tonë nuk duhet kurse si të verbërohet apo të zbehet. Prandaj, edhe mund të shfrytëzoj rastin, e para Arjan Bashk mund të japim mesazhe për librin pa fund, sepse ti je vetë botues dhe intervista e fundit që unë kam bërë me ty ka qenë në Vuno për librin jetët saga jetëve të legjendave. Ndërkohë që sot jemi pas panajirit të bashkë dhe ti ke sjellë një libër të ri. Po, jam një botim të ri që është jeta e Winston Churchill. Do të thosha për atë rëndësinë që the ti Ori dhe njerëzit do të kuptojnë që për të lexuar nuk është e rëndësishme vetëm për pjesën për të qenë më të kulturuar, për të qenë më të civilizuar, për të pasur një shpirt e një mendje më të ndjeshme, më të pasur, por është edhe një studim i Universitetit të Saksesit që thot, duke lexuar njeriu ul deri në 68% të stresit të tij. Pra, shikoni se sa e rëndësishme është për mirëqenien e mendjes suaj, të shpirtit tuaj dhe për të qenë sa më të qetë, sa më të lumtur në jetë. Jo vetëm për kulturë, por si një terapi për veten tuaj. Unë e kam provuar, garantoj se është gjëja më e mirë për të hequr mendjen. Absolutisht. Kam këtë libër që është botimi i librit. Një moment, pritati se do të ngacmohem për librin, po dua edhe një mesazh nga Neda për gjithërinë që na dëgjojnë, duke qenë se e kam parë edhe unë që në rrjetet sociale ashtu siç të gjithë u bë pjesë e këtij sondazhi që na bëri realisht të ndihemi jo mirë për këto shifra alarmante. Në fakt, një nga pyetjet që ty drejtojnë më së shumti në rrjetet sociale është na jep këshillën tënde për ndonjë titull libri për të lexuar. Është vërtet edhe un besoj Ori me gjithë zemër dhe besoj paktën kjo mund të jetë edhe një pjesë e historisë jetës time, është fakti që edhe në fëmijërinë time, edhe në adoleshencë, po edhe sot, sepse nuk kam ndaluar në asnjë moment, gjithçka që kam lexuar ka kalitur atë që jam unë sot.
Dhe është vërtet që, sepse këto debate kanë bërë shumë shpesh dhe në rrjetin tim social në Instagram, që është vërtet që të lexosh një libër nuk të bën më një herë me para, por është shumë e sigurt që të hap mendjen edhe të formon mjaftueshëm që ti të kuptosh cili është drejtimi yt, edhe si rrjedhoi kur e kupton arrin të jesh i suksesshëm, edhe arrin të kesh gjithçka që dëshiron ose të paktën të armatos me armët të nevojshme për të arritur atë që dëshiron. Rruga pra, drejt suksesit është shumë më e afërt, është sigurt nëse ti ushqen mendjen edhe shpirtin. Është një ndikim që duket i heshtur, por është ndikimi më i rëndësishëm edhe kryesor. Kështu që ky është një mesazh shumë i bukur që ne po japim këtu edhe faleminderit emisionit që na jep mundësinë ta japim këtë. Një hapësirë e rëndësishme kjo që ka vëmendjen e tërimeve dhe prandaj dhe çunat. Një këshill të vogël që e mendoj njerëzit që lexojnë këto libra, duhet vetëm sforcim për 10-15 faqet e para. Nëse është një libër i bukur, pastaj të rëmbën vetë. Do prisni që të shkoni në shtëpi dhe të vazhdoni leximin, të lini shokët dhe shoqet dhe të vazhdoni leximin. Durim vetëm për 10-15 faqet e para. Tani ti je i pari që e ke marrë një libër në studio me vete. Po. Unë e bleva në Panair, munda edhe që të ma firmosesh e pash që këtë e kam përmblesën, e kam për ne. Tani ky është libri që ke si dhurat për mblesin tonë. Po, për mblesin të Nedës t'ja dhuroj. Okej. Okay. Edhe do e ka dhe me dedikim. Fillo lexoj që tani deri në fund të emisionit. E ka mbaruar që mos flasi fare. Dedikimi është. Do të thënë Neda mund të lexoj librin për gjatë gjithë emisionit që mos flasi fare. Po, për dedikimi është për mblesin tim të preferuar në të gjithë botën, për Neda. E po tjetër përveç të Sofkës që filmizohet nga qyteti që bën mblesërir, aty je do më thënë më e prekshme më rase. Edhe më e njohura. E di që thell më ke shumë gjatë dhe më vlerëson, kështu që të uroj shumë suksese, faleminderit për dhuratën edhe e vlerësoj shumë gjithë hapësirën tënde e të shkruarit edhe gjithë backgroundin që ke, kështu që faleminderit edhe për te isha kas pres me të vërtet komente. Dhe po vazhdoj atë pak, do na bjerë shi në studio nga gjithë të fjalë të bukura, kështu që dua tani që të japë vëmendjen djemve, pasi ata gjithashtu kanë menduar nga një dhuratë që lidhet pikërisht me librin për vajzat, teksa Giulio vjen në studio bashkë me Shportën që mban të gjithë librat, falë shtëpis Dudaj i kemi sot të mundura në studion tonë në përputhen dhe çunat kanë zgjedhur nga një titull specifikisht, ata e din se cili është titulli që ata kanë zgjedhur dhe se kujt do t'ja bëjnë dhurat se cili prej tyre librin që ka zgjedhur me titullin specifik për një vajzë specifike. Unë jam shumë kurioze sa po të shpërndajnë të gjithë librat, të shoh mund ta nisim me Remilin apo jo? Po. Titulli i librit? Dashnori i gjysmë hijes. Dashnori i gjysmë hijes. Po. Për kë është libri dhurat? Po, me qënë se herën e kaluar mora një sëpat dhurat. Do me të libri shkon për Lorin. Dashnori i gjysmë hijes. Takzosh. Lorin, dhe basi ta lexosh, duam që ta bësh dhe komentet. Laura, ndihmoje pak i Lorin ndërkohë me mikrofonin. Faleminderit. Petro? Doja faktikisht të bëja lez durat, libën, dhe... Shpresa? Dhe gënjeshtra. Dhe gënjeshtra. Po, dhe doja përmbajtje në fund. Pa tjetër. Jo pa tjetër. Po jo me kote zjedha janë. Dhe, vazhdoj me Mateon. Zotat dhe mitet e Egjiptit të lasht. Me kë e ke? Këte do preferuja ta lexoja vetë, po t'ja japim ta lexoj Eda. Dhe e japësh Edës që ta lexoj para, pastaj Eda mund të ta kthej se nuk ka më bukur se sa të shkëmbesh libra pasi i lexon. Ja një libër për Edën, mbasi ta lexoj të ne japi komentin e saj edhe do t'ja rikthesh Mateus që ta lexoj dhe ai meqense e kishte dëshirën. Mund t'ja japësh në takim nëse. Sigurisht, po, patjetër, po kam. Arbi. Un kam e dashur pritmë. Më pritmë e dashur, me kë e ka? Dhe desha t'ja jepja Laurës. E dashur pritmë. Ja ke vënë vetë titullin apo? Dhe që sa do të presi, ai sa faqe ka libri apo varet për sa kohë lexon? Po ta lexoj pa. Do të shoh. Okej, okay, kur ta mbarosh. Okej. Okay. Laura lexon shpejt, kështu që kujdes. Donato. Sindroma shopping. A Maria Francesca Venturo. Për kë e ke? Këtë dhuratë kam për Orsiolën. Për Orsiolën. Po.
Sindroma? Sindroma e shopit. E shopit? E shopit, po. I kam thënë që lexoj shumë libra dhe... Ava ka qef më vesh, po, po, kështu që. Arbër? Libri që më kam është për shpirt, ja? Dhe do themi vetëm për një sekond, basit lezoj vetëm një pjesë shkurtër për romani. Kjo roman flet për dashurin dhe për zhgënjimin, për epshin e paknaqur dhe dëshiron pa kufi, por edhe atë që fati ynë është i shkruar në trupin ton dhe jo të kyjet. Më dhënë, unë këtë e lezova se lidhë pikërisht me situatën time, dhe këtë libër do doja t'ja dhuroja Lorit. Pas kam goxha kohë të lexoj të dy librat. Këtë dhe lexosh të parin nga libra të nuk e them. Ok. Pasaj vendosin dhe një delikim aty që të jetë kujtë. Tani... Së janë ashtë detajisë, të ishën ashtë detajisë, do arjanë, ku të ishën. Regulli ishte që do t'ishin... Ako mas e kesh fletu librin? Do t'ishin djenë të ata që do të përzgjidhin nga një libër për t'ja dhuruar vajzave, por janë dhe dy vajza që kanë kërkuar që të dhurojnë gjithashtu nga një libër. Iris? Dashnore a dashnore tim. Për Lea. Sugjeroj, të sugjeroj ta lexosh sepse në të njëjtën mbaj këtë situatë, mbaj për vete. Ta lexosh mbaj për vete. Edhe është një vajzë tjetër që bën dhuratë eta. Ai që nuk dinte të dashuronte. Ai që nuk dinte të dashuronte. Po. Ku i ku libri Iris? S'ka problem. E hodhi Lea? Lea se pranë librin. Jo. Eda? Unë këtë libër do t'ja dhuroj Remilit, që ose do ishte një titull tjetër dhjetë kujtë t'ja dhuroja, por që me që titulli është ai që nuk dinë të dashuronte, mendoj se Remilit ka nevoj për disa leksione. Për të mësuar se si të dashuron. Po, sepse nisi një ditë shka, le të themi, rrugëtim shumë të shkurtër me mua, dhe për shkak të disa aludimeve të ti, degradoj e gjithë rrugëtimi aty ku vajti, kështu që të sugjeroj ta lexosh edhe të marrësh leksione për eksperiencat e Omir, tashin vajza nuk meriton një përqafim se po pse iku se kuptoj. Da ti ka sa më shpejt. Më qëse dhe mesazhi dhe je pranoj libri. Do të kemi qenë të skenja se da gjasë e vijunë. Shumë faleminderit. E shikoni se si libri rregullon raporte, rregullon momente. Po ky përqafim s'është i parë, ja? Është i dytë. Oh. Kam humbur të parë. Nuk e keni parë. Se kemi parë të parë, ne kuptova. Produktori na ndihmoni pak me këto që s'kemi parë. Lea, u mërzite? Jo. Po të paktën kishte pak respekt për autorin dhe për librin, nuk më intereson fare. Pse e hodhe kështu sikur të ishte plaç. Dgjoj, të gjithë e kuptojmë lojën edhe tendencën që Irisi donte Unë i thash që jam dhe shumë gabim, s'kishe pëse ma jip të farë për diri sa unë se pranova, aja do që të më ulli mu, të vazhdoj të abëjt, nuk më interesan farë. Nuk është me tendencë, është realitet. Është tendencë, se nuk është realitet. Se ti është realitet e pranoja, po, thoja, shu bërë, po... Pa, do të pranoja. Përdi sa së është shu... Ti që unë mendoj, këtë të të dyja të librin, se jam i sigur që është mi bukur se sa mendoni ju. Duke e pare që kuar nga jo, kopertina që ka një regull të lezoj, ka një regull të artë për librin. Unë do të lezoj, po e duruar nga Irisi. Arjan, tani ti ke disa tituj në duar. Disa tituj që do edhe unë ti bëja durat. Po do ti mendosh se kuj do t'ja japësh durat e tua, do t'i shojmë backstage bashkë, sepse tani do të shkojmë tek takimi i parë për sot, është takimi Disdonatos dhe Orsioles, që se si nisë kjo takimi, se si bitiset, këto nuk e them do të, po atë se si nisë, e shohim mirë bashkë. Town 2 Ja, Donato. Shumë mirë jam. Ti isha pak smurë më dhe. Po, kam që shumë smurë. Por erdha në takim, vetëm për diskutuar, sa gjëra. Sa gjëra. Po, shumë gjëra. Desha me njësë fillimisht takimin, duke të thënë një mirë mëgjes. Një mirë mëgjes të mamë, edhe duke të kërkuj qik fali se e kom më nashkallut sa gjona, po nuk e kom bëtë qëllimisht, kështë që. Hajde, ecim. Gjithsesi ato falin datë nuk e pranoj. Nuk e pranoj falin tim? Jo, për momentin jo, do shohim deri në fund. Çka ka diçka që po ta han mendin ty për shembull tash? Mua ka ngelë mend di çka atëre që kur e ke thënë. Ke thënë që Orsiolin e pëlqej fizikisht. Tani më shpjegoj çik këtë.
Edhe s'kam thonë vetëm këtë, thash më pëlqen fizikisht, ama më shumë e gjej veten tek Irisi, nuk kam thonë që nuk... Nuk ka diçka që s'më intereson tek tipi ose karakteri jota, kupton? Shikoj se unë nuk e kam kaq kuptuar, se ti vetë tani po e thuaj që e gjejmë veten më shumë ke Iris. Atëherë, pse ftove në takim ti mua? Si pse ftove në takim? Pse ftove në takim? Kur e gjejmë veten ke Iris, a e ke ndarë mendjen ti që e gjejmë veten ke Iris? Jo, një sekond, thash e gjej pak më tepër, që do të thotë kam disa veçori, flas nga ana karakteriale që përputhen pak më shumë, po jo se akom humbë çimin. Po Irisi tani na që ngeli paçun ajo dhe erdhi këtu. Nuk kupton, nuk e kupton ti ka gjë që po përdorësh nga Irisi. Po normalisht që mund të përdorim, e kam menuar si gjë, nuk është e di shumë mirë. Po ma thotë tani e kam menuar. Jo e di, thjesht kështu e mendoj shumë. Tani unë të kam ftuar takim. Ti e ke parë në studio që unë jam mërzit me ty dhe as nuk kam folur asgjë. A e ke parë që jam mërzit? E kam parë, e kam parë. Po çfarë mërzit për këtë? Po jam menuar edhe në backstage me Tnal. Më të puthi që këmë faqe, më të përshafu. Po, edhe pëse ti ke ndaluar kur kam thënë unë, Donato! Jo, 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 edhe kur të këmë puthi faqe, s'ka qenë puthi në faqe këshu. Ka qenë pak më shumë, do me thënë, në zgjatë, në si gjë. Një shikim ka më shumë peshë se një mi fjallë, thënë e herë. Unë kuptoj më shumë ty të të pansy, e ty të pati mundësi se sa thjesht. Këtë janë vërteta, këtë janë vërteta universale. Në kam që... Se a ke thënë Irisin këto? Do të thëmë shumë gjonë atë rejë. Se po përmenim shumë Irisin, po... Po jetë të përmenë tila Irisin. Jam duke përmenë se janë gjëra që me bizisin këti. Unë me atë nuk kam asë edhe problemi. Unë tani e kam fokusin këtu për balë. Do më thënë që të kom menua dhe thjesht jashtë takimi tu. Oke, okay. Ndo qepe. Ti e di shumë mirë, po ti je këshu pakashme dhe këto. Jo, në rama do menime dhe mija unë që do zdiesh me ty. Do zdiesh me mu, po pëse ta bolë të zama më zimë mu? Jo, tani jam e qetë. Jo, e qetë. Zalë bërti ta asë si gjë, po, mirë, dhe vërtet. Mirë, po përveç qetësis, që në të si e tjap tjetër ndër? Varet, në rrugën, që a ndjesish dhe më japë është tjera. Me këtë rrugën për shumë që hina këshu malore për moment, po që ndjesish tjap. Asi një ndjesi. Asi një ndjesi. Po, edhe në dje mirë, po, realisht në dje mirë, po. Dhe kur vinë nga shpia, vinë me qef. S'lej më të mërzitesh, jo, nuk t'lej. Se këshu me fjallë. Mos më hikë, mos më rëshkit, sa marro në misionin. Po më të vishti mua, këmë arruar ato. Ti shko direkte të këdo ma është veshës. Më të vishti të këdo ma është veshës, bëjmë mua bejtë gjëra. U falë kry. Orsola e nisë takimin më njëherë me sqarime, me diskutime, me pyetje që duke që ishin të mbartura, nuk e di sa u sqarove me përgjigjet që morën. Ishin ca ditë që neve unë dhe Donato nuk flisnim, jo se kishim ne i gjë, thjesht unë e shikoja që rrinte më shumë me Irisin edhe s'doja ndërhyja. Edhe nga ana tjetër ai nuk vinte që as më takonte, as më fliste, thjesht kur rastisim në për korridore, e thrisja dhe vitëm takonte, kaq. Edhe doja të sqaroja që ti ta dija dhe u vendin tim, ai më pëlqen te mua apo jo? Ty të sa të shqetëson marrëdhënia që ka Donato me Irisin. Mbasi mora serime nga Donato, tani nuk më shqetëson fare, më përpara po. Nga ana tjetër ngriti edhe një akuzë që i takon Irisit kur the që ti mendon që Irisi po shfrytëzon Donaton pikërisht për të marrë vëmendjen apo për atë çfarë? Po, sepse nuk po nxjet asnjë çun, nuk është ashtu. E mendoj se fare, Irisi sepse... nuk i ngel asnjë çun tjetër edhe. Jo, jo, nuk ka ndje fare. Unë kam thënë se flas, se kontë flas dhe fol, nuk kam ndatë. Irisi nuk i ngel asnjë çun tjetër dhe i vetmi ishte Donato. Edhe më vjen shumë keq për Donaton se me kjo me të betën është mirë. Irisko, nuk ka pse të vi keq për Donaton fare, se Donato deshi dhe e bëri e para punës, nuk ka pse të vi keq për Donaton. Edhe dyta punës nuk është se jam duke e përdor, thjesht e kam thënë dhe do ta them që ai më ka ndej tafër në momentin kur un kam pas më tepër nevojë. Po, ti e ke thënë dhe nana tjetër që nuk të pëlqen, thjesht na që të kanë ndej tafër. Jo, nuk ka lidhje, un e pëlqej Donaton. E pëlqej Donaton, thjesht kam thënë që kam të njëjtin pëlqim edhe për Petron, kaq. Donato, si u ndjevi ti në këtë takim me Orsolo? Të paktën deri në këtë moment, ishte në pritshmëri që kishe, dije që do të kishit një moment sqarimi, që do të drejtoheshin pyetje. Që do kishte, që do kishte momente sqaruese midis me dhe Orsolos, këtë kisha shumë të qartë, që para se ta fillonim takimin, dhe kjo normalisht nuk është se prisja, për faktin se kemi pas një lloj shkëputje midis nesh, qoftë edhe nga ana ime, kryesisht nga ana ime, unë e pranoj këtë gjë dhe i kam kërku dhe të kërkoj falje mbi të gjitha, se ndoshta mund të kem harru me i dhënë një mirëmëngjes, prandaj edhe nisa në atë mënyrë, por kjo s'do të thotë që nuk e kam menduar ose
Thjesht mund ta kishe menaxhuar më mirë. Mirë Donato, shkojmë tani shohim pjesën e dytë të takimit të Donatos dhe Orsioles. Po shumë freskë, më prap kam shumë vapë. Ke shumë vapë? Kusht ta ka si vapën apo? Se di? Ndesha me thonë që më kishtë marri qik malë me i bëk të takimet me ty. Ndesha me të ftu, kam dash për i farë kohë me të ftu në takim, të kom pak shu, nuk e din që ofë se më ke pash. Ndhe përse s'ke farë? Qëfar do step të? Nuk më ka step asë i gjo, thjesht kom dash që aty në 2-3 gjonave që i kom hap, me i qu dërtiku, me i mbyll dërtiku, jo me i longëshu, mu alla katë gjitha ne. Ani i kem mbyllur, i jem regull, i e i qetë. I qetë jam, po nuk më në them që i kom mbyllë, po në të le. Kështu që jem gati të më thonë me të njafti qik më tepër në një tjetër drejtim. Me kuptu në qofë se jem diku tjetër me ty, unë, se me që më ka thonë që ke pëlqimin për mu. Nuk kam uar pëlqimin për ty, ta kam thënë. Dërtiku e kom kuptu. Drejt për drejt, të kam thënë, ti e ke ngjuar. A kom kuptuar, kom kuptuar. Po. Edhe në studi me të sa gjonë a kom kuptuar. Po ka e ke kuptuar. Edhe e kom pa disa herë. Ti të kam thënë që së të flasë në. Po. Bë që ke një kuptuar, se në... Kjo gjyra që e ke bom këtu. Mërëte? Po, kokor, ja. Do bëjmë dhe foto, po se. Do të bëjmë një foto. Do bëjmë. Do lajsh kërnis. A do kërnisti? Po. Po kërnis dhe në më të madhe. Tani këtë, a the se, ke qef kërnisa, pa the për kuen të dikuj tjetër? Qa kuenje, jo, thjesht kam shumë qef kërnisa. Ke qef me bo kërnis. Kur ti kështu të qef foto një murin tim që e ka me kërnisa, aty do vinë dhe foto, ja. Kështu që kam një hapsirë shumë të madhe, kështu që kërnisa dhe tjesht shumë e madhe. Sa që i ke për masat, kom për ta po kërnisën. Për që për masës kështë? Që për masës? Po, për masat e murit. Po pra për masat e murit. Po ti nuk e di, duhet i the mua. Nuk e them kështu, që më shafsyni. Po këtë këtu e ke parë, e veshë i qëllimisht. Po, më ka pëllqyri dhe kura ka marrë, ka marrë për... Don't sound like everyone else. Që pësë s'ka bërë. Ti e i veçan. Nuk duke me veçan të ndë. Nga gjithë qunët, dalon. Se të lu dhe nduar të bo... me duar, me komplet. Për të shumë qik? Po, po ti bëra për ty, dje. I bo në për mu, thëjt? I kam bërë 12 natës, që t'je me regull. Ke bo në 12 natës? Po. Seriozisht të ke? Po. Shumë bukur ke. Du që të përvoj një emocion të ri. Ok, që të më njofësh, mos psiko fare mua. Se... Po pëse këtë shofë? Do më ndoj që akoma fizikisht e gjëra kështu. Po, nuk po të shofë. Jo. Nuk po të shofë në altë poshën, po të shofë në sy. Jo, asë në sy mos psiko. Se unë mundes ty t'i kam bukur, nuk e së ashtu. Arsela, si mund t'a njofë t'i kur nuk e shofë si është? Po ti e di për tretin ti, nuk e së... Unë e di për tretin tatë, po fakti që e ketë bukur për tretin, zdo me thonë që mos me pa. Ta kam thonë dhe po ta them prapë, ke ato ti pare që i kom qef. Primarisht po. Më pyet, çfarë do të dish për mua? Unë do të di shumë gjona. Do të di për shembull, ç'a muzikët pëlqen ty? Nisim nga gjona më të thjeshta. Pëlqen muzikët e lehta. Muzikët e lehta. Edhe i di gjitha, shqiptarët i di gjitha i këndojnë në çdo vend, kështu që a di pse të pyeta për muzikën që të pëlqen më shumë? Shkon mendje? Jo. Mirë, dëgjoj, do ta bëj surprizë të vogël. Pas po nuk po të kallëzoj tani, do të kallëzoj një moment të dytë. Byrek me mishë me qep, është i preferuari. Orsela, ti ta bësh me vërtet? Po, realisht ta bëj, për ty do e bëj, për Donatën jo. Akoma Donatën për Donatën. Donatën nuk do ta prodhosh, vetëm unë. Do t'ja marrë sot. Por kur të mbaroj emisioni që mos t'i bëj nefsa skuaj, tani kaq mundem ta bëj. Orsela, na bëri çudi që gjatë gjithë kohës i ke kërkuar Donatos që të vërtetoj që ti mund të jesh mbi Erisi në vëmendjen e tij. Po, edhe arrita. Ai e vërtetoi. E fitove këtë. Po, okay. Po pse ishte e nevojshme që gjatë gjithë kohës të luftosh nga ajo çfarë Irisi kishte krijuar. Domethënë të luftosh Irisin, terrenin që ajo fitoi te Donato, vëmendjen që mori prej tij. Thjesht duhet t'ja kërkosh atë kronizën ndërsa ai mos jetë ajo kërkuar. Doja të isha e qartë me veten time. Edhe po e pyesja, unë s'ja nxorra me zor fjalët Iris. E vërtet është. Ja kërkove ti që doja kërniste. Po, ja kërkova, se e pyeta, isha e paqartë. Si ta kuptoj unë? Vit pës ty. Ti do të bësh, do që ajtë bëjt gjërat që bëri për mua, për ty? Jo,
Jo, gocë, ai do bën gjëra që ndjen për mua, nuk është. Gjërat që i kam bërë për ty, i kam bërë për ty, dhe gjërat që do t'i bëj për atë, do t'i bëj për atë. Do të thotë, do t'i ndaj gjonat, të më thënë. Ti kishe një shprej aty të bluzja, jo, që thoshte, don't sound like everyone else. Edhe ti, do më thënë, në gjithdo takim që bënë, me që vajë si e për njëti. Shumë duke jo, të mua. Jo, unë jam për njëti, Aris. Ta kam thënë që në fillim dhe po vazhdoj të them, që më duke shpër njëti. Për ty kom bo shumë, edhe... Po, dhe unë e vlerësoj. Po, më vjen keqë për vetën time, jo se më vjen keqë se du që di vitë tjerëve keqë, po më vjen keqë se po humë kohëm, do më thënë. Si po humë kohëm? Sepse... Ku e kuptove ti që po humë kohëm? Po, ta shpjegoj unë pse. Tani, kur kom qenë studio, radhën e kaluame, që patëm takimin bashk, unë kom qenë gjithkohës të një gjuhë Arianin, Netën, edhe kur kom qenë të fol vetë se kom pas fort meaning e këto gestet që janë bo, me disë te edhe Petros, dhe më thonë, me shikimet edhe gjona, ti e din shumë mirë. Bon me hap video... Që është i flisaun? O, Petro, jo, këtu, në Petra? Bon me hap video në YouTube, bon me hap video në YouTube, ti e shef shumë mirë se si është titulli i video series. Më zbon kot, më zbon sikur se ke pa. Po, e kam pa po, titullin e video. Edhe ti, unë nuk të kom kërku asë si gjo, së të kom thonë asë deklarohesh për mu, së të kom thonë asë që ti kërëm dashuri për mu, asë që ke pëlqimin më të madhë për mu. Ajo që ta kam kërku, për ajë sa kam bo për ty, është thjesht që të ndrëgosh dhe me thonë një farë respekti. Apo jo, minimalisht, sëpse dy persona që kanë një loj konsiderate për njëni tjetrin, qoftë më minimalin e mundshme, kanë një respekt bazë. Momentin e parë që unë jam takim me ty, dhe ti bon ashtu gestesh dhe më thonë që bo flirt e ku diun se qa me dikë tjetër që është i tret. Nuk ishte flirt. Nuk ishte flirt. Nuk ishte flirt. Okej, mira, kam ke shkuptu unë pra se mu. Gjithë si Irisi kërkoj... delve me shokë për i napën e të dashurit. Si që qoj Iris? Si flirt si gjo. Da e më dhe po kërë. Sëpse, bit gjitha është munges respekti dhe në qofë se një femër e ka munges respekti për një mashu. Ti e ke thënë vetë që unë edhe kur nuk, dashnije, edhe unë edhe kur nuk dua të flirtoj e kam shikimin flirtus, a e ke thënë këtë që? E ke pra po tani, nuk mund të përdorë shikimin flirtus gjithane. Donato, po se përdorë atë pra, devi pa respektuar. Mund tjetë duk si kur ka qenë flirtus, po nuk kam qenë duke flirtuar. Do është që ka shëtë sumo tepër. Gjithë dim që kur nuk ka respekt, nuk ka dhe dashni, nuk ka asë pëlqim. Shua ka në mëndimit. Pa, nuk di ndërkon nga ana tjetër, ne da zdi se si e peti ose se si e shë. Së kam kuptu. Tani, ti ishe i qartë dhe s'kemi qëfar diskutojnë bja të që ti ndjen edhe është në treta jote dhe ndjesh si të duash ti. Ndërkohë, pyetja ime është lidhje me vajzat. Orsolën dhe Irisin ishte në sfidë mes njëra tjetrës në një xhelozi që do të prodhonte një marrëdhënie të tillë apo të duket e çuditshme që duket sikur kanë këtë luftën kush do vendoset mbi tjetrën. Sigurisht që është një gjë që i fut vajzat në sfidë me njëra tjetrën, sidomos pasaj dy personazhe si Irisi me Orsolën, që Orsola është një vajzë sfiduese në vetvete që në raport me gocat e tjera dhe Irisi pastaj ndonjëherë rrezikon që në këtë emision të bëj atë që nga që si është nga që zgjidh nga qulli ti fryn një herë të kosit apo ana sjell ta mos e ngatroj. Pra ka një gjë Iris, ty Donato të tha ku i qëndronte problemi vet, ku i kishte mbetur hatri. Dhe të jem sinqert edhe un atë studio, atë ditë dhe atë emision e pash një cik me habi që ishte takimi jo, ti ishe në një bluz me Donaton, kalove këtu dhe bëje sy të ëmbël me Petron, hidhe pikë me Petron, bëje batuta me Petron. Është shumë kollaj pastaj Iris, ne do të kesh kuptojm, se ti patë mundsinë e art, ti thoje Donatos, ke të drejtë të kërkoj ndjes, ose nga ana tjetër mund të thoret kërkoj ndjes që të bëra të ndihesh keq, por unë si kam një farë, po unë kam një farë interesi me Petru, që të them tash, kjo... Po, këtë ja kam thënë dhe në prapa skenë, dhe përsa nuk është të po përpiqe shatë, doja të shpegoja që nuk është të po përpiqe shatë flirtoja, si është ashtu duk. Erdi si situatë. Erdi si situatë edhe të kërkoj në tjesë që të bërat në tjesë keqë. A pranoj. Po ty Orsola, si të bëm të ndihesh? Ja, një sekundë. Okay. Shiko, Orsola në takim kishte një merak, që të pak të në kështu e perceptuam dhe e pam, që të çbën dhe Irisi në një farë mënyrë, dhe këtë gjë e bërë duke bërë pytje, dhe i në një moment që e vure në siklet Donaton, edhe i the, pa e se përna të regon tani me fjalë që, okej, okay, ke fokusin të unë, po nga nga tider ti i bërë Irisit një dhuratë. Dhe i the, po për mua qa dhuratë të bërë, do masi është fotografinë më të madhe, se i është e madhe kornise, apo jo? Po, se unë jam e madhe dhe nëmëri që fotografia dhe e qikë me madhe. E, kornisa. Si pas edhe fizikut. Donato? Atërë, dhuratën unë e kom bo. Go, shoqe. Edhe është dhuratë e madhe që ka pesh edhe ka venin e vetë.
ke bër e kombo një kornizë. Ke bër një fotografi po, një kornizë. Po, po, po. Ku është? Giulio. Tamam. Wow. Oh, sa qef. Do me thënë është një kornizë. Wow, wow. Fotoja jo. Shikon sa larg janë nga njëri tjetrit, do të thënë që s'ka kimi. Është super e bukur. Këtë më qafoj. Dhe vendosë në vërtet kjo muri. Që është shumë e bukur, është shumë e bukur, kjo është e vërtet. Iris, nuk të pëlqen fotografia? Pse? Se para kishe shije, ndërsa të dyta s'ke shije fare. Dhe herë që korniza është më shprifur. Ai e bëri sepse kjo foto më pëlqeu. Sepse ja kërkove ti. Jo, më pëlqeu mua fotoja. Edhe ja kërkove ti. Ku ja kërkova? Shikoj, ne mund të ndodhë një larg në një tjetër. Mos i dash pëlqej kornizat. Do të thotë që s'ka afrimitet emocional. Mund të ketë thjesht largesë pak fizike për shkak të situatës, po. Po çelë që dalë shumë e bukur në fotografia. Duket Donato kur e bukur se më duket se sigurisht është kështu si mërzit. Patera zez, bravo. Sigur edhe me shpirt atë. Po çelë mërzit po çelë. E po s'mu duk s'kuja dhe puthin me shpirë, më duket sikur ishe i detyruar me jatë anë të puthin. Po, rrisë të keti ke shpirë, ja ti ta kuptos si e da e shumë që në gotë, që petje? Unë të shumë, pa të po shqipion, së s'pët shqipion. Qute shumë, mos në mërë koko. Donato, qëfar me ndove që vendose ta bëje këtë dorat dhe Ersiolës, një kornizë më të madhe të fotografisë tuaj në taki? Deshe ti është i bëje qefin, apo? Jo, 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 në qoftë se, prandaj e kom pytë, në qoftë se do ishte kunjë për Irisin, më thjesht për të nxerrë natën diku tjetër, s'do e kisha marrë mundimin hiç për ta bërë, them sinqerisht. Do i kisha thënë që nuk bëhet si gjë. Po fakti që ama kërkoi. Të gjë nuk e tha askush, po e thua ti që do të thotë në një farë mënyrë do s'do e ke menduar pak. Jo pra. Që mund të dukej kështu. Unë pyeta. Mm-hmm. Për cilën arsye e kërkon këtë dhuratën? E don sepse realisht e don apo e don për të bërë show asi gjë tjetër? Po Donato, po ti pret vërtet të të besojmë në këto gjëra që po thua mbas gjithë monologut që bëre, që ajo të mërziti, ti u ndive xheloz, ndive mungesë respekti dhe dashin vjen në studio dhe thua jo, ma kërkoi Orsiola dhe prandaj ja bëra unë kornizë. Po pra, të thash dhe unë se ja kërkoj ajo, jo, se i bëroj nga shpirti që shi bëroj. Gjë më originale, se dashi dy goca, dy fotografi në mur, me atë rast goca gjeni mur të përbashkët, bërë në dy aty. Fotografia vlen më shumë se shumë dhurata të ndryshme. Qoftë fjalë. Donato vlen më shumë. Qoftë vlen më shumë monologu që ti bën në këtë studio. Që the, u ndjeva jo ofenduar dhe është gënjur nga Irisi sepse po më bënte për budallak, ishte dalë me mua, jo nuk mund të them, ishte metaforikisht, kishte dalë me mua dhe flirtonte me Petro dhe pastaj rastësisht ti del pas një jave me Orsiolën takim. Po ne ta marrim ta ajo që ne të bëjë shëson, unë nuk e kam problem që ai e tha atë gjë. E kam shëson. Po ke më shëson vetë unë nesër them që më shëcoi një gjë natyrë, aty nuk do të shëson. Jo, ta përfundoj pak. Ta përfundoj pak. Atë marrëdhënia që kam me Irisin është komplet ndryshe dhe qëndron paralel me çka kam me Orsiolën. Pra nuk është se preken me njëra, ndikon tek unë emocionalisht. Sigurisht se manazha trua nuk do bëne këtu. Po kjo do të thotë që nervat më thonë se shikoj me Irisin, të janë zero Orsiolës, absolutisht nuk ndodh kjo gjë. Unë e kam thonë dhe po e them vazhdimisht që për atë çike kom i pëlqim që në fillim kur komand. Donato do të bëj një pyetje të lutem. Si? Të bëj një pyetje. Jepi Iris. Dy. Jo, nuk do na e bësh se do shikojmë takimin. Jo, do ta bëj edhe këtë dhe mbarova. Iris, pyetjen. Tash ti Donato ke vendos një foto tonë bashkë në telefon, wallpaper. Edhe pas shpar që e kishe hequr. Jo, jo, e ka hequr, ka vendos foton e vet. Nëse unë dhe Orsiola jemi në të njëjtin stad, domethënë për ty, pse nuk kishe vendosur një foto me Orsiola? Do ju majtë dyja me tani nga nesër, njënën ka gjasa, njënën nga e majta. Domethënë do ta shpjegoj këtë pjesë. Nëse jemi në të njëjtin stad, ta shpjegoj këtë pjesë. Se nuk më zgjatove me Orsiola. Na kujtohet çfarë thash mbas mbasi e pe foton, se ti paron një fakt shumë rëndësishëm, atë kujtohet çfarë thash mbasi. Po pra, po ti po thu që unë jam në të njëjtin stad me Orsiolën. Po nuk jemi se unë jam më dakti nga pëlqimi aty që ku ka ardhur në studio. Unë ndryshoj vazhdimisht me fizikën zemra, unë kam ai me mua pëlqen karakter, nuk pëlqen. Donata hyn një sekond. Ai pëlqen gjithçka këtu. Po, ti pëlqen vetëm karakteri dhe jona, jashtë mos shumë nga jashtë nga mrena. Çfarë bëj kjo tani? Irisi, për ty është hakmarrje apo Donato kishte dëshirën për të bërë një dhuratë? Hakmarrje e pastër. Hakmarrje e pastër. Orsiola?
Un duhet të ngjoj nga Donato, se Irisi mund të thënë që të dojnë. Êshtë hakmarë një Donato? Ishte hakmarë nga të dy. Tani, po e thëmë këtë gjë, po e bëjtë kështu si publike, me që e thashin se të herë, ajo ka dalë nga thëllësia e zemës time për që e kompërësion, edhe është duratë shumë e sinqertë. Nuk është absolutisht me tendencë asë të të marrë vëmëndin në të kushtirë. Se s'mendove diçka tjetër, po ngjoje tani dhe mos folë këtë më kodë. Atër nuk e mendova diçka tjetër, Iris, sepse a ishte një dhuratë që ma kërkoj ashtu, lindi si ma betë sipër. Të më po të kërkoj unë diçka tjetër, ti do të bësh nga thëllësia zemër. Ashtu, jo, po, nuk do të bëjmë fare. Po, shikimin që ma jep mu, e jep gjithë ti? Jo. Ashtu, nuk jep gjithë dhe? Jo. Je sigur që sërë gjithë dhe? Shumë e sigur. O mund këm pa ndryshe, se sytë të trejnë sytë, të trejnë mimika aftyrës, nuk është se fjallët e tuja më provojnë të kundër të në mu. Ti tani më shëfë më këshu, mas 5 minutash, ndodhë diçka që mu së më pëlqenë. Ule shkere mili duke bo pompa aty, e ku diun me Petron duke bo flirt. O, Donato, kam shprendë një përqim super të madhë për ty. Nuk ka. Donato, edhe qëfar kam thënë takim, kam thënë që po stepem. Ta kam thënë këta, po jo? Ma ke thënë që po stepesh. Po. Po. A kom një gjuhë shumë mirë që po stepesh. Po pra. A dhe është që t'kom kërku... Po po stepesh sepse e përdore, sa e përdore, tani do flasësh me Petron dhe mbaroj. O, zoti ma. Mirë. O, Iris, ideja është këtu që unë nuk t'kom thënë që ti je për mu këtu. A kupton, unë e di shumë mirë që e ke i përqim për Petron, ndo kërë më ke thënë, e kom kuptu që ke rejtë po, e kom boj si qora, e kom thënë një qinjarë dhe i veshurë, kom boj si kur, nuk kam kuptu, se kuptoj shumë gjona. Kom shumë eksperiencë. Po merr Emilin, çfarë problemi kisha? Okej, e kuptoj se kërkova ndjes, nëse kam treguar mungesë respekti për ty. Po, është që ti tregosh respekt për personin që e ke përballë në ditën e takimit. Po pra në ditën e takimit po merr Emilin çfarë? Kërkoj ndjes edhe ti e pranove, kështu që nuk i kthejmë në këtë moment. Ndjekim pjesën e tretë të takimit mes Donatës dhe Zotit. Atëherë, Donato, si po ndihesh me mua? Shumë mirë po ndihem. Më mirë se takimi i kaluar. Ku mund ta shohësh tek sytë e mi që po ndihem mirë? Okay. A do të ndihem rahat? Mendoj se me mua ndihesh më rahat. Mu fatkeqësisht nuk më rën fytyra. Më lën fytyra mbalt ke këtë gjë. Okej, fytyra është ashtu që po ndihesh super. Po, pra që po ndihem shumë mirë. Un do të jap tre emra, edhe ti do i vësh në një epitet në mrapa. Hajër. Do më bësh që kësiklet më bukën në këtë. Emri parë, Laura. Laura. Më ndoj të i pëtë një koktejl, të qëka t'ilë. Okej, ta shpjegoj pse. E kom pa edhe në party, edhe kam shumë gjanë, do më thonë, ka që ti më thonë. Dhe koktejl është këshu që ka shumë elemente mix. Aha. Këtë kom. Petro. Së di, ty kënë gjyra gri, më duket. Po, Petrus pse në gjyrën gri? Së di. Sa i është dhe këshu këndon, është po, aktiv. Po, kjo është këndvështrimi, më në shof, ashtu e shof, ma e pësi vibe negativ, edhe shof gri se e zeza, është në gjyrë që i merë krejta në gjyrat, dhe barda i nëzirë qita në gjyrat. Kurse gria është ishë në gjyrat ty, në cep që më në bezdis kërë shof, asë që tjetër. Ti po thua që të bezdis Petro në studio? Po, këshu nga kira, i bje si shpëthotin. Emri tret. A, kush është emri? Sigur e di ti emrin. E di emrin ti? Po ha, po të ndëgjoj më herë sa. Iris. Nikotin. Ma shpjegoj. Ta shpjegoj. Po po. Është drogë që të bën të varur deri diku, po të bën edhe dëm njëkohësisht. Domethënë është e dëmshme njëkohësisht, domethënë. Ti e di e këtë emër si cigarja? Se cigarja mbaron edhe e flak. E flak, po. Varet dhe nga femra që e kom për balë, dhe më thonë, se disa i djek, edhe i hudhë diku edhe nuk du me ditë më, edhe disa i ruj, biles për t'i ruj dhe më mirë akoma, atë cigaren që e kom qef, e fik në trupin tim, që ta kem edhe plagën, edhe ndjenjën, edhe të gjitha gjonët, dhe më thonë, ta ruj si emocion. Kështu që... Okej, okay, kemë bëqeo. Bëqeo si gjo, si krasim. Pa. Mirë, ma dhe unë të shimë, me që mbona t'i këshu, me që mbona dhe ti në siklet. Kishtë të loja ime? Po s'ka gjë, unë t'a këthej loja në ty. Okej. Okay. Amo, s'këm për t'a këthej këshu, këm për t'a po pak më ndryshe. Si më ndryshe? Unë do t'i thëm epitetet, metaforat, dhe ti do më thush emrat. Ate që me nën ti. Lafazan. Kushta e pëty ndesin që është lafazan? Një që i ndihet zërë gjithë kohës, por që kur flet, mua më vret veshin. Që ta vret veshin, po. Më lodh.
as nuk e kuptoj është arbri. Kameleon. Remili. Remili. Ua më duket shumë i pavendosur, dhe më thënë, sa ke një gocë, ke një gocë tjetër, rike Lori, kur i del një gocë tjetër, a i vete ke... Ndronë, destinacion. Kjo e treta është pak më shumë spec, se po ta specifikoj. Kjo vlen vetëm për gocët. Gocët, ok. Po, vesh për gocët. Epiteti është falco. Falco. Shkrepe, që të vjenë në kokë? Lea. Lea, më nëzë është falco. Shumë falco. Orsola, na tregu pak pse nisë kështu si me helm në pjesën e tretë të takimit. Doje të merrje nga një opinion, epitet, metaforë, çfarë s'dëgjuam për konkurrentët e tjerë. Po, doja të ndija mendimin e atit. Petro, ndërkohë ty Donato të krahasoj me ngjyrën gri. Ashtu siç është ngjyra gri për gjithë arsyet që vi nga pasta tipit e zymt. Ori, duke qenë kjo ndodh duke qenë se njeriu ka vetë besim të ulët. Kuptoj dhe s'mund të vlerësoj dikën tjetër. Domethënë thot Petra e shoh ngjyrë zezë na mbulon gjithë, edhe ka vetë besimin e ulët tek vetja vet, prandaj ndodh kjo. Jo mos është vetë besim. Kuptoj, po nuk do të jap kurrat kënaqësinë. Nuk është vetë besimi i ulët, po është shofë. Nuk është vetë besimi i ulët, ti je besimi që ke ka i për ty. Po pra se ke vetë besimin e ulët, do plak. E ke vetë besimin e ulët, pra ne më shëmë gjyrë gridi. Po je thjesht ngjyra pa dobishme më plan. Të bezdis. Je ngjyra pa dobishme më burr. Je thjesht ngjyrë gri, as si gjë. Të bezdis, për fema që ti ke shpreh pëlqim. Ha. I bëj për veten me sekonda unë. Vajza. Oh, vajza, vajza. Vajza për veten. Se kam vendosur më shumë dardë. Petro, ko po për veten. Kam vendosur më shumë dardë, i bëj për veten të dyja po të du, se po të jepem 100% të një vajz. Ato i diun a kam gabuar apo jo? Ti nga ana jote ti çdo lloj veprimi që të bëjmë në studio do normalisht kam gabuar. Unë nuk duhet gaboj 100% me një vajz, se un ke gabuar synin tim. Po dhe më çka kam gabuar synin tatun, synin tatun çka gabimi kam bërë synin tatun. Gjitha gabimet i ke bërë. Gabime ke bërë ti, gabime ti bërë ti. Gabime ti bërë ti. Gabime ti bërë ti me gocën që ke përballë një rrisin që shkon me udhë 100% dhe e pesë çan ndodhi këtu flirton me mua. Rregull. Po ç'i di ka. Se ke vetë besimin e ulë. Kurse një femër, një femër që unë jep 100%, ke shanse me flirtu me ty. Ka shanse me flirtu me ty. A ashtu po stosh. Ashtu se lejoj unë. Se lejoj unë. Stosh që ja pres gishtë. Se lejoj unë. Nuk e lejoj unë. Kush ishte në krah pastaj? Po ti jep 100% një vajze, nuk e, po ti gjetë dopsinë asaj, mos e nuk ke zonë, ti gjetë dopsinë, gjetë momentin se ti nuk ke zonë, jolla. Ti nuk ke zonë, ka, ti jesh jafë, bësh një femër për vete, nuk je, jolla. Si e jafë, ti je, gjetë dopsinë, ti shua aty dhe, aty o, gjetë dopsinë, në gjetë apsirën, gjetë apsirën, dhe, pa te ke zirën, o shoku, a te ke ti. Ti je, i kom pëlqime të mom, nuk jam si kura jo. A di që ne, se që bëj gabime që bëjnë rëpë, gabime që ke boti. Që ka bërë fara gabime unë? A pra ndaj ideja pësira. Që bëjnë se ku janë njërë. Gabime nuk kam bërë fara. Nuk kam dorë, nuk kalonë në pësira hiqë. Kur ndodhi, pëlqime jo të për Donatën, nga erdi? Ta thash pra ka arë nga që më kam brojt. A, pa e shikon pra se aty gjeti të pësin të atë dhe u futë. Te po them se nuk është diat. Nuk është diat, ku bëj një femër për vete, nuk është diat. Nuk është pikë dobët për mbrojtje femër. Ti nga jep ritmo burr, rit ka femra, nga çka rrit. Është pika dobët e asaj, ajo ishte në atë moment. Pika dobët e asaj, ajo ishte në atë moment, gjeta aftësira do u fute. Gjeta aftësira do u fute. Ta lesh që ta shashë ti. Jo, por jo si çaju, nuk çaju, nuk çaju. Nuk çaju. Po them, po pra, mund ishte edhe dikush tjetër atë kohë, gjë gjë. Mund ishte edhe dikush tjetër. Nuk po marr shembulla gjosh, ta leja. Ti mirë bëni që e mbrojtë, mirë bëni që e mbrojtë, thjesht gjeta aftësira do u fute aty. Faleminderit shumë që po ta kisha dhënë ata aftësirë. Po mos ta kisha marrë në atë hapësirë ti. Do ta kisha marrë avash avash pa mëra. Ti ja, ti ja me teleskop se kishe parë. Si ja që Zoti dha shi mirë sa ç'duket vetja, a shok. Shifun pasqyrje, pastaj. O, o, un pasqyrje. Donato, na shpjego pak atë komentin që bën lidhje me Irisin kur the se ajo është si nikotina për ty. Nikotinë. Ke kriju vështirë. Edhe dëmshme, por dhe domosdoshme. Domethënë është si është që të krijon varësi, por të vret nikosisht. Me eksperiencën time flasë, nuk është një të gjohë me të gjithë. Donato, besoj se ke parasysh që njerëzit që do më shumë ato janë vetëmi që mund të të vrasin, thonjë sa. Po, mbaron të cigaren edhe ifta, ato janë njerëzit. Ato të të betam.
Po, në cigare tjetër është ajo është flakur. Ndërkohë, Donato, e niset të ngacmoj Orsiolë në lidhje me muzikën dhe preferencat që ajo ka, duke i thënë se diçka surprizë priste në studio, apo jo? Po, kisha diçka, domethënë. Do çoj Petrën të knoj këtu. Surprizë, jo, por që do t'ja shpjegoja në studio. Unë le të themi që di të bi pak kitarës, po fatkesisht nuk arrita dot për shkak punëve të ndryshme që i kom pas me kriju si gjë, po atë për cilën e kom menuar realisht nuk e kom arrit dot me e bo, por që do ta shfrytëzoja këtë si mundësinë për të aftuar kërcim. Me një nga këngët e saj apo? Po, me ato që ajo ka qef, domethënë, kështu që Orsiola. Orsila, do lëvizësh nga vendi apo nuk e lë atë kërnizën? A do marrë kërnizën? E do kërcimin dhe Orsiola, kështu që regjia besoi. Jo, atë mos e marr, se nuk na duhet ajo. Jo, nuk e marr. Delë këtu. Donato, i ke thënë dikujt që cila është kënga për shembull e Orsiolës? Jo. Ja. Surprizë. I think that I'm going to hide in somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. I could be the one who saved you from this play. We could be as one and escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside. Imagjinoje, u qova të knu për ty, Orsiol. Për ty, a? U qova të knu për ty. Soma mu t'jak me në botilo. Faleminderit. Petro, sa do që ishte një gest shumë i bukur skenik, po ishte ironi. Ishte ironi ndaj Donatos, edhe pse vinte ëmbël për Orsiolën, po që duket sikur përfundon të Irisi, apo jo? Që vazhdo të morë solën se duhet të. Është zhurë më në background, të kupton, pa nevojshme. Po ai ka qita. Ironi ne kishe me Donaton që e finja bërë e Ursiolës. A i ka qita me mu, nuk e bërë se ka kap të qka me mua, do në... U qova gnova për Ursiolën, është ironi, kush dojta marrë, kush dojta... Ma me pëlqen shumë kur Petro këndon këngë greke. Se mua me pëlqen shumë ato këngë, dhe një definitive... Ka bërë super atmosferë me këngët. Ka kënduar Petra. Dhe i kam thënë, për më tepër i kam thënë që të bëj një këngë. Po. Ori. Da më. Kisë më mundem se disa pyetje, pyetës për. Ajo është e bukur, ajo është dhuratë e bukur, bësh një këngë për dikë, ajo është dhuratë e bukur. Këto piktura zona, ato koshi pa, koshi pa. Si janë dhuratat këto? Ato janë, këto që i këndon të gjithë gocat. Ato merr herë po këngën, si do e heqësh nga YouTube, ngjeni gjithë jetën. Vijon tani me takimet sepse është rasti për një tjetër takim, edhe meqense derim tani në diskutime dhe vëmëndja deshëm i shkoj edhe Petros, tani do ta ketë të plot vëmëndjen, le të themi, sepse është rada e takimit të ti, por që në takim ka ftuar Lea, në Lea ka pranuar. Mos harronit, na ndiqni në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, na klikoni në gjitha videot e përputhen, por bëni dhe subscribe.